Gjorgjia Shqiprisja si kaloi kryeministria italiane 4 ditët e saj në tokën e Shqiponjave. Vizita e Gjorgja Melonit në Shqipri ishte lajm jo vetëm për ne shqiptarët, por edhe për mediat italiane, të cilët i kanë kushtuar një artikull duke zbardhur edhe aktivitetet që kryeministria bëri gjatë pushimeve shqiptare. Sipas La Stampa, vizita e Melonit duhet ishte vetëm një ditore, por gjatë rrugës u kthye 4 ditë pushimesh në bregdetin shqiptar. Duhet ishte një shëtitje pa korshe brenda ditës, por u kthye në një fest 4 ditore shqiptare në plazhet Smeral të bregdetit Adriatikut midis Vlorës dhe Rëmiut dhe Dhërmiut. Qëndrimi i kryeministres italiane Gjorgja Meloni në tokën e Shqiponjave duhet përfundonte sot, por për të dhe familjen e saj, vajzën e saj, Ginevra dhe bashkëshortin e saj, kunatin e saj dhe ministrin e bujqësisë Francesco Lollobrigida dhe motrën e saj Adriana plus disa bashkëpunëtor të ngushtë. Një vizitë shumë private, cilën vetëm pak turist kanë mundur ta kapin dhe kjo kërkonte një aparat nga toka dhe nga deti. Kryeministja ishte ftuar e kreu të qeverisë Edi Rama në Vilën e Madhe bregdetare për kryeministrat shqiptar, një kompleks i përbër nga disa ndërtesa që ngjiten në Kodër me një pamje dhe perëndimin e diellit që të lë pa frym, taraca dhe katër katë dhomash në kep. Dhe mbi të gjitha, mundësinë e akomodimi direkt në në vend kalimin që ngjitet midis pishave të detit dhe të çon rezidencë. Dhe gjitha ishte për të eksploruar plazhet e bukura dhe jo tamam të pacënuara të vendit, të cilat, siç bëjnë shakavet shqiptarët të vit, janë të kolonizuara nga ju. Dëgjohet të flitet vetëm italisht, nuk duroj dot më. Mbërritja ishte të ënën. Skuadra Melonit kishte lëvizur me tragetin e kompanisë greke Starlines, por shërbimi i menaxhohet nga shqiptarët, të cilët nuk e njohin thon disa burime. Për ta pritur atë në portin e Vlorës kishte zbritur vet Rama, i cili e ka ftuar veçanërisht në raste publike muajt e fundit, dhe më në fund vizita ndodhi transferimi me makinat blu në pallatin veror. Kamarier dhe shërbëtor janë parë disa herë të hyjnë dhe dalin nga rezidenca, dhe më pas udhëtimi në jug pardje një motobarkë e madhe mbriti për timar duke u nisur drejt Dhërmiut, ku Edi Rama ka shtëpinë verore dhe ka patur një takim me ish kryeministrin britanik Tony Blair, tashmë këshilltar i Ramës, i cili kishte mbritur në Shqipëri të diellën me helikopter, ashtu siç ka bërë prej disa vitesh. Ai qëndronte në Himar, shumë afër Dhërmiut, por darka me dy kryeministra do të bëjë në Vlorë, ku i ftuar ishte edhe kryetari i bashkisë së qytetit, dhe pastaj Blair do të largohej përsëri. Pamjet e pakta të kryeministrit publikuara ekskluzivisht nga La Stampa janë realizuar nga turistët që pan motobarkën të shkonte e të vinte. Kjo është padyshim vera shqiptare, me një bum prej 6.5 milion pushuesish, nga cilët gjysë milioni vetëm nga vendi ynë. Ka qenë vetë Rama që ka festuar duke nënvlerësuar një postim ironik ku krahasonte në një fotomontazh turmën italianëve që zbristin nga anijet me shqiptarët e dëshpëruar që zbarkuan në brigjet tona në vitin 1991 nga Vlora e famshme. Para Melonit, edhe këngëtareja shqiptare Dua Lipa kishte zgjedhur Dhërmiun për relaksin veror në pamje të motoskafit të kryeministrit në rezidencën e Ramës. Dëgjohet dikush duke komentuar: "Tani e kuptojmë pse gjithë kjo polici", dhe sërish edhe ajo vjen me gomone nga brindisi. Pothuajse 5.000 italian jetojnë në Vlorë, ku dje qëndroi kryeministria dhe ku do të takohet sërish sot me Ramën për ta përshëndetur, dhe aty ndodhet edhe selia e konsullatës përgjithshme. Por gjatë festave shumë private të kryeministrit nuk pati asnjë rast për të organizuar takime me asnjë prej tyre. Mirpo mes darkave dhe plazhit, vizita shqiptare nuk ishte vetëm një mundësi pushimi, ka shumë dosje të hapura të ndara me kolegun nga Tirana. Duket se kryeministria Meloni ka kërkuar edhe kolegut të saj Rama mbështetje për kandidaturën e Romës për organizimin e Expo. Së fundmi, ka një projekt para qeverisë aktuale që do të donte të ndërtonte një central bërthamor në Shqipëri, por me investime italiane, dhe çështjeve gjeopolitike, një për të gjithë stabilitetin e Ballkanit, me Shqipërisë aleate të madhe të perëndimit dhe atyre ekonomike. Meloni dhe Rama janë tashmë shumë të tepër se partner, miq të veçantë, vëllai i Shqipërisë dhe motra e Shqipërisë. Ka bërë shaka ai në një intervistë për La Stampa, së shpejti do të dimë edhe se çfarë solli pushimi mes ujrave transparente të Vlorës dhe Dhërmiut në aspektin ekonomik dhe geostrategjik.